Shikues nderuar, mirë se vini në Money Report. Un jam Genta Dobra dhe si gjithnjë do të ndalemi para se të kalojmë tek zhvillimet ekonomike, tek zhvillimet të tjera në vend, por edhe në botë. Apeli Posaçëm pritet të vendosë të hënën lidhur me masën e sigurisë ndaj Sali Berishës. Gjykata e Posaçme ka dorëzuar në gjykatën e apelit dosjen për ish-kryeministrin Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Amar Bërmalltezi. Pas hedhjes së shortit u caktua gjyqtarja Iliriana Oldashi që do të vendosë për të. Vet Berisha tha sot se nuk do të shkojë në gjykatë. Në kuvend, ndërkohë ka mbërritur shkresa e gjykatës së posaçme drejtuar Sali Berishës që e njofton për vendimin e saj për mos ndryshimin e masave të sigurisë ndaj tij. Për këtë vendim janë dërguar njoftime me postë edhe në adresat e tjera të Berishës, në shtëpi dhe në selin e Partisë Demokratike. Një trupi masakruar njeriu është gjetur i groposur pranë xhamisë tek varrezat monumentale të çameve në fshatin Xhar të Sarandës. Policia gjeti në vend ngjarje kokën dhe një trup veçstaj që ishte në proces dekompozimi. ABC News ka mësuar se policia është informuar nga një banor i zonës për vendodhjen e pjesëve të trupit njerëzor. Ka dyshime se mbetje trupore mund të jenë të njërit prej personave të zhdukur muaj më parë në rrethana të mistershme Leonard Theodorit ose Fatmir Sulovarit. Mbetjet kockore janë dërguar në Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminime të mëtejshme. Plani i qeverisë britanike për të dëbuar emigrantët në Ruanda është i paligjshëm. Ky është përfundimi i gjykatës së lartë në Britaninë e Madhe që jep fund përpjekjeve të qeverisë konservatore për të dëbuar emigrantët nga vendi dhe për t'i dërguar në Ruanda. Në këtë mënyrë politika kyçe e emigracionit të Rishi Sunak ka marrë një goditje pasi gjykata refuzoi planet e qeverisë për të dëbuar njerëzit që kërkojnë azil në kampe mira kilometra larg. Shpallet kompania fituese e cila do të realizoj studimin e fizibilitetit për hekurudhën Durrës-Prishtinë. Mes 5 ofertave fituese është përzgjedhur ajo e bashkimit të dy operatorve të cilët kanë ofruar 168.9 milion lek për të realizuar këtë studim projekt, i cili pritet të jetë gati në vitin 2025 për ndërtimi i linjës hekurudhore mes Durrësit dhe Prishtinës. Kjo linjë do të financohet nga dy qeverit, nga jo shqiptare dhe jo kosovare, dhe parashikohet të arrijë vlerën në 700 milion euro. Nis puna për realizimin e hekurudhës Durrës-Prishtinë. Tashmë është shpallur kompania fituese e cila do të realizojë studimin e fizibilitetit dhe projekti den për linjën hekurudhore e cila pritet të ketë impakt të rëndësishëm në ekonominë e dy vendeve. Mes 5 ofertave fituese është shpallur ajo e bashkimit të dy operatorve, të cilët kanë ofruar 168.9 milion lek për të realizuar këtë projekt i cili pritet të jetë gati në vitin 2025. Fondi limit parashikohet 200.2 milion lek dhe kozgjatja e marrëveshjes ose afati për zbatimin e saj është parashikuar 14 muaj nga data e firmosjes së kontratës. Ndërtimi i linjës hekurudhore Durrës-Prishtinë vlerësohet paraprakisht se do të kapë vlerën 700 milion euro dhe do të financohet nga qeveria shqiptare dhe ajo e Kosovës. Megjithatë, vetëm pas përfundimit të studimit të fizibilitetit, do të ketë një pasqyrë të qartë të kostove financiare. Linja hekurudhore ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës është konceptuar si një linjë shumë e vështirë pasi kalon në një terren malor. Gjatësia totale nga Mjeda deri në kufirin me Kosovën është rreth 107 kilometra. Konsulenti do të ofrojë një projektim gjeometrik të lidhjes së re hekurudhore në mënyrë që të përmbush standardet për shpejtësinë e projektuar nga 80 km në orë deri në 120 km në orë, me përcaktimin e të gjitha strukturave të nevojshme teknike për ndërtimin, si dhe strukturat për mbrojtjen nga përmbytjet dhe kullimin. Studimi do të përfshijë një vlerësim të rrisqeve teknike në lidhje me projektin e zbatimit,
si dhe propozime për masa për zbutjen e këtyre rrisqeve. Vijojnë punimet në rrugën Maqellar Peshkopi, një nyje që lidhet edhe me segmentin e rrugës së Arbrit, i cili pritet të shkurtojë distanca për banorët. Punimet janë ndjekur nga afër edhe nga kryeministri Edi Rama, por edhe zëvendës kryeministja Belinda Balloku. Jemi në kantierin e rrugës Maqellar Peshkopi, një rrugë e cila do të përfundojë të gjithë gjurmën e rrugës së Arbrit. Sot është një rrugë prej 11 km dhe ne e shkurtojmë në 8.4 km, sigurisht duke hequr kthesat më të rrezikshme, por çfarë është më e rëndësishme, kjo është një rrugë totalisht e amortizuar dhe me përfundimin e kësaj rrugë dhe përfundimin e tunelit Murizit që inspektuam para pak, përfundohet e gjithë rruga e Arbrit, duke qenë që dhe skarpatet e planit Bardh janë pothuajse të përfunduara. Kjo është një zonë e cila ka përfituar edhe nga fondet e subvencionet AZHV-s, tu kemi shumë shtëpi tradicionale të kthyer në bujtina tashmë, për të thënë të drejtën të cilat janë gjatë gjithë fundjavave plotësisht zëna, me vizitor jo vetëm nga Tirana dhe nga qytetet e tjera, por kryesisht vizitor të huaj të cilat përdorin monopatet e korabit për të bërë, le të themi, sporte në natyrë dhe nga ana tjetër, zona është e preferuar edhe për të gjithë kulinarinë edhe produktet bio. Duhet pasur parasysh që pjesa e Maqellarës që ka pasur pra që ishte akses i fundit të rrugës së Arbrit është zona me prodhimin bujqësor më të lartë që ka Dibra. Dhe sigurisht jemi duke punuar me Ministrinë e Bujqësisë për të parë edhe mundësinë e rindërtimit të kanalit Kullues dhe kanalit Vaditës, një nga kanalet më të mira nga ana inxhinierike që ka pasur fusha, rreth 15 km. Euro është në rënje të lirë, moneda europiane ju afrua të mërkurën kuotës 103 lekve dhe këmbehet konkretisht për 103.9 lekë si pas kursit zyrtar. Kështu i afruat nivelit të kulmit të sezonit turistik në fund korrikut, kur preku edhe kuotat më të ulta pra 100 lekve. Për i fillimit të vitit, moneda është vlerësuar me më shumë se 10.6 pik në raport me lekun që nuk po ndal revanshin ndaj valutave të huaja. Ndjeshëm është vlerësuar në fakt edhe dolari amerikan, duke zbritur të mërkurën në 95.8 lek. Mirë, me gjithësisht do të kemi mundësi që të analizojmë këtë ecurit kursit të këmbimit, duket se tashmë nuk është më lajmë që euro do të vijoj të qëndroj në këto nivele mjaft të ulta, pra duke ju afruar edhe kulmit sezonit turistik, atëherë ku preku në fakt edhe nivelin pra 100 lekve, pra në nivelin 1:1 në raport me monedën vendase, po ndërkohë do të flasim me gjithësisht me të ftuarën edhe lidhur me ekonominë e eurozonës. Një ditë më parë u publikuan dhe statistikat të cilat raportuan se ekonomitë e eurozonës nuk po performojnë mirë, pra shënuan një tkurje gjatë tremujorit të fundit dhe nëse një situatë e tillë vijon edhe në tremujorin e 4 të vitit, atëherë kemi të bëjmë sipas ekonomisteve me një recesion teknik me një ngecje të ekonomisë së eurozonës. Për t'i komunikuar këto çështje, kam në një lidhje të drejtë për drejtë zonjën Teuta Nuna, eksperte për çështje ekonomisë. Kënaqësit ju kem në Money Report. Faleminderit për ftesën. Zonja Nuna, i duhet të ndalem fillimisht euro. Tashmë është bërë një temë e ditës, jemi gjatë gjithkohës duke parë këto lëvizjet. Luhatje që ndodhi në tregun e këmbimit valutor, 103 lek sot, i është afruar. I është e pritshme, jemi tani tek niveli i ri, nuk duhet presim më euro mbi 105 lek, si duhet ta shikojmë këtë ecurit kursit të këmbimit valutor, në një kohë që duhet thënë se efektet e sezonit tashmë kanë përfunduar. Por, efektet e sezonit kam përfunduar në aspektin fizik, pra do thotë që numri turistëve nuk është më si ai gjatë periudës së beharit, e cila u zgjat më tepër në muaj qershor, në muajin shtator dhe tetor, për shkakun e kohës së mirë dhe rritjes së flukseve, por është rëndësishme të theksojmë, është rëndësishme të theksojmë sepse efektet nuk ndihen sot për sot, pra nëse sot kemi një rritje të numrit turistëve, efektet jepen edhe në periudat e mëpasme. Ajo që ka ndo theksoja të kursi i këmbimit lidhet me faktin që kursi i këmbimit të euros ka pësuar një rënje që nga muaj i prill i këti viti, pra një rënje të ndjeshme, poshtë vlerës 110 lek, dhe ajo që ka unë kam mbështetur në analizën time ka ishën që vetëm nëse ne do kishim një ndërhyrje të forcave të jashme,
pra jashtë tregut, siç ishte rasti i blerjes së një sasie shumë të madhe të euros në treg nga ana e Bankës së Shqipërisë, që ndryshoi politikën e saj nga 2 blerje në 3 blerje përgjatë vitit 2023. Atëherë në këtë rast mund të kemi një ndryshim të kursit, por duke mos ndërmarr asnjë veprim, atëherë kjo rënje e lirë në këtë rast do vijonte. Dhe kjo është pjesa e pritshmërisë të tregut. Në rastin e Shqipërisë, se nuk kemi asnjë faktor që do ta ndalonte ose do ta stoponte këtë rënje të lirë. Duke marrë konsiderat në këtë rast që ata që janë përfituesit janë shumë të mëdhej në këtë rast se ata që janë në humbësit në rastin e 1 euroje të dobët. Pra grupet që preken. Grupet që preken, humbësit më të mëdhej janë eksportuesit, të cilët në këtë rast do duhet, edhe besoj që unë e ka nisur pjesën e ndryshimit të kontratave për vitet e arshëm, pasi kursi këmbimit e euros në këtë vit është shumë i ndjeshëm dhe kontratat ata i kishin të paracaktuara, përsa e përket çmimit dhe diferenca në këtë rast e fitimit të tyre e konvertuar në lekë është shumë herë më e ulët në rastin se e kishin parashikuar në 1 euro me 110 ose 120 lekë. Në kushtet kur kemi këtë regjim të lirë të kursit të këmbimit, duke se gjasat për ndërhyrje janë gjithmonë më të pakta. Të paktën Banka e Shqipërisë ka deklaruar tashmë që e vetmja formë me cilën ka ndërhyrë në treg është duke tërhequr valutë. Megjithatë, duket se prurjet kanë qenë të larta këtë periudhë për ta mbajtur euron në nivele kaq të ulta. Dukshëm, nuk do t'i afrohemi më niveleve që jemi mësuar, besoj, në 110. Çfarë duhet ndodhë që të shkojmë në këto nivele? Unë gjykoj në këtë rast që këto nivele nuk kanë për të ndryshuar, ka dy arsye. E para në këtë rast nuk do kemi asnjë ndërhyrje si nga ana e Bankës Qendrore për ta stabilizuar ose më saktë do themi për ta rritur kursin e këmbimit në favor të euros në këtë rast, pra duke ulur vlerën, dhe kjo në këtë rast do ta bënte pra duke forcuar euron, kjo do ta bënte në këtë rast më shumë ndikmuese për pjesën e eksportuese, por vetë Banka e Qendrore e Shqipërisë ka deklaruar përmes guvernatorit edhe përfaqësuesve të tjerë që nuk ka në planet e saj ndërhyrjen pasi është një normalitet lëvizje tregut. Nga ana e dytë kemi pjesën e qeverisë, e cila në këtë rast mund të ndërhyjë përmes politikave të veta financiare për të zbutur disi këtë diferencë shumë të madhe që pati pasi rënja në kursin e këmbimit ishte shumë e madhe. Por duke qenë se si qeveria është nga ato aktor ose nga ato palë të cilat janë që përfiton nga kjo situatë, prurse që ka përfituar, atëherë ajo as nuk ka asqasjen në ide për ta realizuar një ndryshim jo më të ndërhyjë. Pala tjetër që është fituese në këtë rast janë kompanitë të cilat bëjnë importin e produkteve. Dhe ne në këtë rast e kemi parë që në këtë periudhë kemi pasur një rënje të produkteve në vlerë, pikërisht për faktin se kemi një ulje zhvlerësimi të monedhës të monedhës. Dhe në këtë rast ata e blejnë më lirë në mallin që blejnë me lekë, në krahasim, sepse blejnë me të njëjtën sasi eurosh, por këtë euron kur ata e blejnë në treg, për shkakun se të artat e tyre i kanë në lekë, automatikisht shpenzojnë më pak lekë. Kështu që në këtë rast unë nuk gjykoj se do ketë ndërhyrje nga palë të treta, të cilët, pra kur flasim palë të treta, flasim për te kërkes ofertës si vepron tregu, të cilët në këtë rast të çojnë një ndryshueshmëri. Kjo është tashmë, ky është normaliteti i ri i tregut do të quajmë. Pra një euro që do jetë nga 100, 105, 107, po ti 110 është shumë, por në këto nivele do vijojë të jetë. Këto duke si janë norma, do të shkëputemi pak çaste dhe do të rikthehemi sërish në studio për të vijuar diskutimin. Jemi rikthyer sërish në studio për të vijuar diskutimin me ekspertën për ekonominë zonjën Teuta Nunaj. Zonja Nunaj duhet ndalen fakt tek eurozona. Një ditë më parë publikuan dhe dhënat që treguan një ngecje të ekonomive të eurozonës, pra kryesisht ekonomive të mëdha, Gjermanisë, Italisë dhe vendeve të tjera. Si mund të analizojmë, është kjo për shkak të politikave shtrënguese që bankat kanë dje, kur kanë ardhur nga kërkesa e dobët, si mund të analizojmë dhe më pas duhet ndalim dhe tek efektet që ka në ekonominë shqiptare në vijim? Nëse ne do bëjmë analizën e eurozonës, pra këtu nuk të ras duhet të ndajmë në veç ekonominë në bashkimin Europian dhe veç ekonominë eurozonës, pasi janë dy zona, ku jo të gjitha shtetet që janë pjesë eurozonës, janë pjesë e bashkimit Europian dhe anasjelltas. Sigurisht, vetëm flasim për ekonominë e eurozonës, aty ku ju referuam dhe të dënav. Po, aty në këtë rast, pra eurozona, eurozona në të cilën përvepron një monedë unike, që është rasti euros. Pra kemi një monedë në një shumësi shtetesh.
Në rastin konkret, kemi të bëjmë një tkurje në nivel shumë të ullë, pra 0.1% krahasuar me një tremujor më parë. Kjo do të thotë në këtë rast që kjo ekonomi po kalon atë periudën e problemeve të mëdha. Pra kemi pandemin që ishë një problematik shumë më madhe dhe dyta lufta Rusi-Ukrainë, e cila rriti në mënyrë shumë të ndjeshme inflacionin si pas rrisjes e çmimeve, kryesisht të produkteve të energjisë elektrike dhe të karburantave. Aktualisht, efektet e krizës të fundit Rusi-Ukrainë kanë filluar të jenë më të zbekta dhe tregjet janë më të stabilizuara. Kjo ka sjellë një kohësisht dhe një ulje të ndjeshme të normës inflacionit në Eurozonë, e cila në këtë rast do themi që është ndryshme nga njëri vend në tjetrin, pasi vetë vendet kanë zhvillime të ndryshme, por në një mesatare ka ardhur duke ulur. Në rastin e tkurjes së ekonomisë, do thotë që është një ekonomi e cila nuk ka një ritëm zhvillimi. Dhe kjo do themi është një normalitet, ku kemi të bëjmë me kalimin e një periudhe pas dy krizave të një pasnjëshme. Pra nuk mund të pritet një rritje shumë e madhe ekonomisë, ose një rritje e ndjeshme ekonomisë, dhe mos kur kemi të bëjmë me një zonë ku ekonomit janë të zhvilluara. Dhe rritjet nuk janë si në zonë, si ekonomit në zhvillim, si rasti Shqipërisë. Që kemi 3%, mbetur në territor pozitiv, pavarësisht, duke treguar një lloj elasticiteti. Po, ndërkohë, këto janë ekonomi shumë të mëdha, shumë të fuqishme, por ajo që ka është kryesore në këtë ekonomi, është stabiliteti, pra tjenë stabil. Rritja do thot ka shumë element, dhe një nga këto në këtë ras elementet ishte pikërisht fakti që kemi një stabilizim të inflacionit. Një stabilizim në këtë rast të tregjeve, gjë e cila zvoglon efektin e krizës. Pra kjo, apo arrin bankat qendrore të vendeve, qoftë Banka Qendrore Europiane, po dhe të vendeve të tjera këtë objektivin për ta çuar inflacionin aty ku ata kanë vendosur edhe synimin, duke marrë në konsiderat gjithë politikën shtrënguese me normat më të larta në dekada të ndërmarra gjatë këtyre dy viteve të fundit? Banka Qendrore Europiane, e cila është përgjegjëse për politikën monetare në Eurozonë, ka si objektiv të sajnë që të stabilizohet norma e inflacionit në mesin e vitit 2024. Pasi nëse norma e inflacionit dhe rritet në mënyrë të menjëhershme për brenda një periudhe shumë të shkurtër, është shumë e vështirë që ajo të ulet me të njëjtin në ritme siç u rrit. Dhe vetë politika e Bankës Europiane është stabilizimi i inflacionit përmes një nga treguesit është përmes rritjes së normës së interesit. Çka do të thotë edhe Shqipëria do të ketë një inflacion më të zbutur edhe në vim, duke marrë në konsiderat që jemi një vend importues nga këto vende? Në vitin e kaluar, pra në 2022-shën, 2021-shën, më shumë, një ndikim, sidomos në 2021-shën, një ndikim shumë të fortë në inflacionin e Shqipëri pati inflacionin importuar. Kjo për shkakun, sepse duke qenë se ne jemi shumë të varur nga importe, një sasi shumë të madhe të produkteve, sidomos të konsumit të përditshëm, neve importojmë, automatikisht ne importuam produktet me çmime të larta dhe importuam në mënyrë të drejtë për drejtë inflacionin në Eurozonë. Mbi 60% e volumit tregtar në krye me vendet e Bashkimit Evropian, kështu që automatikisht është shumë e lehtë përcjellja, pa menduar që neve përcjellim nga vetë zonat tona të rajonit të Ballkanit Perëndimor, pra vetë nga rajoni. Importimi i madh importon drejt për drejt. Aktualisht stabilizimi i këtyre tregjeve do thotë që kemi edhe një stabilizim në tregun shqiptar. Dhe sipas analizave dhe raporteve Bankës Botërore rezulton që për 2022-shën dhe fillimin e 2023-shën, ky inflacion që ishte në Shqipëri nuk ishte më i importuar se tregjet filluan stabilitetin, po ishte një inflacion i brendshëm, pra artificial. Brendshëm kishte, po kishte një arsye, sepse jemi edhe në minutën e fundit. Po, ishin çmimet të mbajtur në mënyrë të lartë nga ana e tregtarëve. Nëse ne do ta lidhim sërish me Eurozonën, do thëmë çdo stabilitet në Eurozonë importohet drejt për drejt një stabilitet dhe në ekonominë shqiptare, dhe ky stabilitet përkthehet në çmime më të stabilizuara dhe në një normë inflacioni e cila do vi duke ulur, duke u reduktuar. Zonja Nuna, ju falenderoj shumë që ishit sot në Money Report. Faleminderit juve, ditë të mbarë. Faleminderit.
Mirë, ndërkohë do të vijojmë të mbetemi tek inflacioni, por në Britani, i cili është ngadalësuar ndjeshëm gjatë tetorit, duke zbritur në 4.6%, norma më e ulët e shënuar në 2 vite pas rritjes fort që pësuan çmimet në fakt nga agresioni rus në Ukrainë. Treguesi i fundit i inflacionit sipas ekonomistëve mund të bëjë që Banka Qendrore e Anglisë të mbajë sërish të pandryshuar normën e interesit edhe në mbledhjen e radhës. Inflacioni në Mbretërinë e Bashkuar ndjeshëm gjatë tetorit në 4.6% nga 6.7% që ishte një muaj më parë, duke arritur kështu nivelin më të ulët në 2 vite. Kjo normë inflacioni rezultoi po ashtu edhe me ulët se pritshmëritë e ekonomistëve prej 4.8%. Ndikim në rënjen e inflacionit këtë periudhë në Britani dha ngadalësimi i çmimeve të artikujve ushqimor dhe pijeve jo alkolike, por edhe rënja e çmimeve të energjisë. Banka Anglisë në fillim të këtij muaji la të pandryshuar normën bazë të interesit në 5.25%, niveli më i lartë në 15 vjet, duke përfunduar kështu serinë prej 14 rritjesh radhazi në përpjekje për të çuar inflacionin drejt objektivit prej 2%. Ekonomistët thonë se me shumë gjasë Banka Qendrore nuk do të rrisë normat e interesit në të ardhmen e afërt pas rënjes së fortë të inflacionit. Muajin e kaluar, ky ngadalësim i fortë i çmimeve do të thotë se premtimi i kryeministrit Rishi Sunak për të përgjysmuar inflacionit këtë vit është përmbushur. Sunak e bëri zotimin më një herë pasi u bë kryeministër, kur inflacioni ishte më shumë se 10%. Ishte gjithçka për Money Report edhe për sot. I gjeni zhvillimet më të fundit edhe duke klikuar në abc.news.al si dhe mund të informoheni edhe në kohë reale në valët e radios 105 FM. Faleminderit që na ndoqët. Unë ju lë takim nesër po në ora 14.